ky Ganiu edhe busi kam më zjarë mukët, ja? Blero, ty pasemi punë të dyja këtë javë. Qa? Blero? Qa? O, jo, Shqipja ty kam më zjarë. Këtë javë përzihet loja. Po kuptoj. Jo, po kuptojnë mirë. Hajde, Daniel. Që te kam e... Po, Gledi po thot që Gania dhe Busi kam... Më thonë që dojnë me nxerë Gledin, a o kuptum dhe i qëtu? Po. Po. Edhe tash po thot se e mora rolin 3 ditë kështu me shpionar... Tash të më përqej ka. Po, më përqej ka. Po, më përqej ka. Kurse ti do të nxerësh vajzën Santiago, anën, falte, ku kuna ka me pasha zëtë... Santiana Blero. Santianën, Santiana Blero. Tjetër dhe Shqipja Blero. Atër i bjen... Dy vota për mua, dy gota për Blero me nxerr jashtë. Blero. Unë Blero. A ka mundësi me votuj mu krejt? Veç pak, një minutë. Krejt, votuj mu. Unë nuk e thash kërka që kom i nxerr Blerën, se thash asë një arë, se kom njerës tjerë një arë që i nxerri para Blerës. Asë nuk do, nga bile me përmene. Që vinë para Blerës. Po pëse dhe me nxerr, ajo shkon... Ajo kotë shkon ajo votë. Ajo shkon në rjedhët vetë. Mendoj që kotë shkon vota në minu këta. Unë e nxerri këto, unë e nxerri ato. Tash aty se cili ko punë të veta në minu në këndon në atës. Si përzina kërkuja, asë në këtëzaj mu përzina në i pari, ku shkon në minu në. Për me e kam, gja, për me duke një... Për pas ka tje. Qa dhe bas? Pas ka arë Dominiku i bukur, një vajzë Kosovo për me morë aman. A, para me aman. Kemi morë vajzë Kosovore, ha? Pa tjetër. Do të gjithë. Kena me të aprejnë një postarën. Ti ke të folë, që të ndërpeti daje buqë. Një lupë, kene më të aprej mirë. E, dhe jo, ndërhynë këta. Kështu që ka shtë thonë, ka njerës para Blerës, që nëzjerë, po ti mu më nëzjerë nuk mundë. Aja në nëzjerë, pëse pa? Unë e tash, tash, atë fola me ty. Po, veç e fole, që atë fjallë që tash, a përshen. Po, unë e fole me ty masanaj tani. Po, po, folen, a folen, po qërë tash te. Ja, unë veç e përsërita shka palinë. Zodë, se tani e bëjë për një me. Unë asë që e përsërita. A e kam kërcëna më blera. Jo, a më... Që kjo është përpërnim? Maje vetën, maje vetën. Unë e gjëtë në maje vetën. Da, da, shqil. A më mësëm kërcëna, se... Asë një herë. Se që i kënë temë. Kur njëtë. Së tek fërë Allah. Pa do të ka afrë. A ti ka shumë falë. Kur, Qa u kakullo? Pa. Ti kërë një përqenë. Kolla! Kërë një përqenë. Shqyre, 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 shqyre. Brenna jo, shumë besë smosë. Vesë nërsa që të tonë vëna i bimë bërë. A të me prejkët, Dominik? Kërë në skina bërë bërë. Ja, si mështë a bimë tonë. Kam arë tonë, bimë tonë.